Minatorët e rajonit juglindor kanë protestuar sot në qytetin e Korçës duke i kërkuar parlamentit të miratoj statusin. Kjo protest erdhi në mbështetje të minatorëve që sot protestuan para kuvendit në prag të seancës parlamentare. Me tonë të ashpra, ata i bëjnë apel qeverisë të ketë në vëmendje punonjësit e galerive, që sipas tyre sot po marrin një pension qesharak, pavarësisht vështirësive që kanë kaluar nga puna nën tokë. Ata kërkojnë që të mbahen premtimet e vazhdueshme në fushata elektorale që janë bërë për miratimin e statusit. Që dhe minatorët e Korçës janë ngritur sot në protestë. Është edhe protesta në Tiranë, ku janë mbledhur dhe atje të gjithë minatorët e Shqipërisë. Dhe po kërkojmë nga gjithë skajet e Shqipërisë, ku kanë punuar dhe punojnë sot minatorë, që ne vetë si rajoni i Korçës kemi depozituar në kuvendin e Shqipërisë mbi 2000 firma të minatorëve, njëkohësisht kemi dorëzuar dhe draft propozimin. Këtu është vetëm një lojë politike e cila kërkon vëmendjen nga pushtetarët, sepse shtresa e minatorëve që ne përfaqësojmë sot është më e vojtura në Shqipëri. Çlirim Goskolli është nga minatorët e minjerës së Drenovës, i cili tregon se ka punuar 33 vjet në tokë me vështirësive të shumta. Kërkojmë djersën tonë dhe mundin për tërë vitet që kaluam në errësirë dhe mes gazrave helmues, shprehet ai. Kan punuar në presionin e gazeve të ndryshme, kan punuar në mungesën e dritës së diellit. Kan numër shikimin. Shumica atyre ka ndekur po ka këto smundje. Sidomos nga silikoza. Pensionet që kanë marë janë qesharak në krahasim me pensionet e tjera. Pensioni më i madh që është një sot që ka dalë është 230 mijë lekë. Po ka minator që kanë punuar 25 vjet dhe marrin 140 mijë lekë të vjetra. Prandaj ne protestojmë sot në mënyrë paqësore dhe kërkojmë nga qeveria të na jap statusin e minatorit. Sindikata rajonale e minatorëve të Korçës, Pogradecit, Prenjasit dhe Ersekës kanë mbledhur firmat e më shumë se 2000 minatorëve dhe kanë nënshkruar një peticion drejtuar kryetarit të kuvendit, kryeministit të Shqipërisë dhe kryetarit të grupit parlamentar të Partisë Socialiste për miratimin e draft propozimit të statusit të minatorëve. Minatorët e zonës së Juglindjes paralajmërojnë për shkallëzim të protestave nëse nuk do të merren parasysh propozimet e tyre.